Lista e 10 të arratisurve më të kërkuar të Byros Federale të Hetimit, FBI, ka shënuar 75 vjet që nga krijimi i saj, më 14 mars 1950, duke u konsoliduar si një nga mjetet më të fuqishme dhe simbolike të zbatimit të ligjit në mbar botën. Kjo listë, e cila fillimisht u krijuar për të ndihmuar në kapjen e kriminalëve më të rrezikshëm të asaj kohe, ka evoluar për të përfshirë një gamë të gjerë keqbërësish, nga terroristët dhe vrasësit serial, te drejtuesit e karteleve të drogës dhe mashtruesit financiar që kanë shkaktuar dëme miliarda dollarësh. Sipas burimeve të FBI-s, që nga krijimi i saj, në listë janë renditur 535 të arratisur, nga të cilët 497, 93% janë kapur ose lokalizuar, me 163 raste të zgjidhura falëndimës së publikut. Lista e 10 të arratisurve më të kërkuar nuk është për shkelës të zakonshëm, ajo përfshin individ që konsiderohen kërcënime të mëdha për sigurinë publike dhe kombëtare. Në dekadat e fundit, lista ka pasqyruar ndryshimin e natyrës së krimit. Shpërblimet për informacione që çojnë në arrestimin e të arratisurve variojnë, me një minimum prej $250.000, rritur nga $100.000 në maj 2023 për shumicën e të listuarve, dhe deri në $5 milion për figura si Arçaga Karias dhe Meza Flores. Këto shpërblime financohen nga programe si Programi i Shpërblimeve për Krimin e Organizuar Transnacional të Departamentit të Shtetit. FBI ofron miliona dollar për informacionin që çon në arrestimin e tyre. Po listojnë profilet e 10 kriminalëve më të rrezikshëm të vitit 2025. Fausto Isidro Meza Flores, El Chapo Isidro, shpërblimi $5 milion, kategoria shef karteli, trafik droge dhe vrasje. Origjina Meksik, i njohur për aktivitetin në kartelin Beltran Levia, një konkurrent i drejt për drejt i Joaquin El Chapo Guzman. Karakteristike veçantë, përdor rrjete paraushtarake dhe strehime malore dhe nuk është kapur kurrë. I dyti, Ruha Ignatova, Crypto Queen, shpërblimi $5 milion, kategoria mashtrim ndërkombëtar kriptovaluta, origjina Gjermani Bullgari, e njohur për krijimin e mashtrimit OneCoin, që kushtoi mbi $4.5 miliardë. Veçantia, ka dyshime se ajo është e vdekur ose mbrohet nga organizata kriminale, për herë të fundit është parë në Athinë në 2017. 3. Vilver Villages Polomino, shpërblimi $5 milion, kategoria narkoterrorizëm, udhëheqja e ELN, ushtria çlirimtare kombëtare e Kolumbisë, origjina Kolumbi, i njohur për transportin e tonelatave të kokainës në SBA. Karakteristike veçantë, ai vepron në pyjet dhe xhunglat e Amerikës Latine, ndoshta i mbrojtur nga grupet guerile. Fitel Home, shpërblimi $2 milion, kategoria rrëmbime, vrasje, terrorizëm në Haiti. Origjina Haiti, i njohur për rrëmbimin e 17 misionarëve amerikanë në vitin 2021. Veçantia, përdor bandat për zhvatje. 5. Omar Alexander Cardenas, shpërblimi $250.000, kategoria vrasja e një 24 vjeçari jashtë një berberhanaje në vitin 2019. Origjina SBA. Fakt, ai u identifikua nga kamerat, iku disa orë pas krimit. Bhadresh Kumar Chetanbhai Patel, shpërblimi $100.000, kategoria vrasja e një gruaje në një dyqan petullash. Origjina India, parë për herë të fundit në New Jersey. Ka dyshime se ai ndodhet në Indi me identitet të rrem. 7. Juliana Ndoja Arçaga Karias, shpërblimi $5 milion, kategoria udhëheqësi i MS-13, bandë kriminale. Origjina Honduras, i njohur për trafikimin e drogës dhe vrasjet me pagesë. Fakt, i burgosur dhe arratisur nga një eskort ushtarake. Ryan James Wedding, shpërblimi $10 milion, kategoria droga, krimi organizuar, mashtrimi ndërkombëtar. Origjina Kanada, i njohur për mbikëqyrjen e karteleve me seli në Kaliforni dhe Meksik. Ai ka qenë kampion olimpik në snowboarding. Eugene Palmer, shpërblimi $100.000, kategoria vrasja e nuses së tij në vitin 2012. Origjina SBA, mosha mbi 80 vjeç, i fshehur në zonat pyjore të New Yorkut. Francisco Javier Roman Berdales, kategoria udhëheqës i MS-13, drog, vrasje. Origjina El Salvador, arrestuar në mars 2025 në Meksik.